kuptaj. E fitoj, ne ja uruam, dhe tani, është vetë zgjëdhor në LDK. Duhet të shpol zgjëdhjet të përgjëshme prej nivellit në ndegve, për gjitha deget, edhe në Kosovë dhe në Mergat. Jëtë bej zgjëdhje në për deget saktuara, ku konsideran që nuk i ka njerës Dhe sot dhe dhe kemi djurës, par në? pra disa dërheqe në LDK në mes në tyre në në kretarja Shqipi Mekishu raportua dhe për zonë halimi, por që me pasaj më haj pra ka dhenë dërheqe. A ja në kadrë të këtyre paknasive, pra këto dërheqë, a vëtë qëndrojnë um, arsye tjera? Tani, zonja Mjekici ka qenë këshiltare e prezidentit Kosovës, nuk ka qenë kur në strukturat lëdëkës, nuk e di që ka dhe një kontribut për lëdëkën. Kryetari Abdi Gjiko e ka emru në kryetare dytë. Lutfe Haziri, Shqipe Mjekici. E ke parasysh? Dhe ty vetëm pas 2 viteve, në nënkryotarja e dytë që ke zxedhur vetë të dërhiqet, si pas meje, kjo është një shenë ju e mirë. Dhe ko zëra që janë edhe 2-3 prurje të reja spektakulare që kanë pak nashësi dhe janë duke shprehur pak nashësi dhe ka post tendenza edhe për dërheqet e tjera tani nuk duhet të spekuloj. Që... Nuk duhet të spekuloj, onë i kamin burimet e mija interne mrena krysis të të dhe grupit parlamentar të por për hirt korektsis, janë dhe regullat shpis, thjesht, kjo pak nashësi ka ardhur si pjesë e grupit që e soli abdijiku për mu dhe të shqetsu, se sepse propaganduan edhe dhe disa shok të abdijikut, dhe njerëz rrëfti, dream team, ekipi e ndrave, do të bejmë këtë, do të bejmë atë. Dhe tani kjo dërheqje e prish atë uh, formacionin. formacionin e dream teamit, dhe unë duhet besaj që uh, kryetari, kryusia, duhet të reflektojnë, duhet të këthejnë vullnetit bazës, duhet të këthejnë statutit dhe normave statutare, duhet bëhemi bashk dhe duhet pregaditemi për zilët e arshme që ta rikthejmë lë dëkën aty ku e ka vendin. Por nuk është që nuk ka rritje lë dëkëja, pra prej gjitha tane, partive ka një rritje solide si pas sondajëve dhe mund t'i faturohet pikrësht menajimit e, të kretarit atë vizhiku. Ma tjetë e, e zgjedhjeve lokale, e, nuk janë indikatorë që na do dalim të paret në zhjellet nacionale. Jo, vetëm si parësondarë, ka rritje. E uh, para, jo se jo, uh, për me zda të rritje, ka. Kjo, kur thua një e para, jo se jo, uh, po së është lakë. Unë nuk, nuk pajtoj që lëdëkëja atë luftoj për pozitën e dytë, sepse është parti historike e këti shteti, është arkitektja e themelimit këti shteti, ka kontribut tjash zakonqëm dhe me krejt me të të që mund të ketë lë dëkëja. Ajo është dëshmuar që është partia me pjekur dhe me ekspert, me emra, me eminent dhe me teknokrat të qmuar që janë dëshmuar në qeverisje në Kosovë. Po thëmë me gjithat me të të që mund të kemi në qeverisje të lë dëkës. A ka mund të bëhet më mirë, a ka mundur lëdëkëja të qeverisë më mirë, edhe në parti bëhen kompromise edhe nesër për të vijë e LDK-ja në pështet, mund të shojë ministra që s'kam pasur kontribut, që s'kam pasur nëjë ekspertiz, që nuk kanë nëjë pregaditje akademike, por jënë kompromisët mërana shtepis, kompromisët mërana për mërana edhe interesave dhe grupeve politike. Por, unë nuk e dua lëdëkën të dytën, unë dua të shë lëdëkën të parën. Por, ka rritje, ka rritje pra, lëdëkëja... Pa shmanëshën që lëdëkëja, ka elektorat stabil. Si pa sondajëve, gjithë një përflasin, pra, dhe sigure, këtë rritje, këtë rritje mund të atribuot për krysh, pra, abdi ose lidë dëshipët, që ju nuk, po e kritikani. Nuk, nuk po e, e... më hajën e këtë, por, unë nuk dua të shë lëdëkën 20-22%. Unë dua ta shëllë dhe kënë partije par dhe e parë dhe lokomotivë dhe dhejqëse e proceseve politike, ekonomike, diplomatike dhe integruset Kosovës. Por në këso situatë duke të vështirë pra. Pse duke të vështirë? Për edhe përndam për për një qeverisë të Matematika dhe në Kosovë. Pse një dhe fjallë popullore thotë, popullë edhe kur gabon nuk gabon. E Esolli një frim me 14 shkër 2021, dhe u bërën të geni kush janë ata, logjika tyre të qeverise dhe kualiteti tyre të qeverese. Pik, mbi këtë bazë, lëdëkëja duhet të organizohet, të duhet të unifikohet, nuk duhet të vinë njerëz pa merita dhe të katapultohen pa vullnet të bazës, dhe këtë e bënë mëse miri një proces elektoral, fer i hapur dhe transparent. Se cila parti politike e bën këtë pra, temi marrën e njerëzve, aderimet, korrekte. vendosja në, në pozita, temi më dhejse. është korekte. Më dhejse. Të qëta parti, të shqita dhe vendosja që është bërë. A ma futë në proces elektoral, dhe respektoj normat statutarë. Po nuk është që ka kushtu të temi partive tjera atë shumë, ka mund këndë pak nasi, por uh, jo të të Nuk të mundet, të... mundet lëdëkëja të kombinohet në a dënë me njerës të pësëdës, të cilët ideologikisht dhe e kanë fyrë lë dëkenë si subjekt politik. Dhe ka trend dhe biseda dhe me njerës tjerë të pësëdës, të asaj pësëdës që undon nga vevek. Pra po thënë që po për bojmë përpjek e dhe për të tjerë? Thjeshtë këto pazare politike që nuk janë kompatibile me brumin politik dhe ideologik të lëdëkës, frigaj që shkaktojnë konfuzion dhe e iritojnë elektoratin tradicional pra të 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 Pra qëllimi, si pas ush, keni informata që Abdi Gjikun nuk do të përfundoj me Shqipe Fantinin, por edhe nuk me të tjerë nga nga PSD-a, ishë PSD-a. Sot më thanë dy antar krysis të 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 Prandaj. Dhe ata ishën, ishën të pajtimit Prandaj, për këto prurje eventuale? Nuk në vynë në krytari LDK-së që imitan Albin Kurtin dhe sjellë brëm ideologjik, sepse e provum Albin Kurtin. Se abdjigo për imitan Albin Kurtin? Thjesht, ldk i duhet një kryetar i fort, i qëndrushëm me parime që është brëm politik dhe ideologjik i ldk edhe që e unifikon elektoratin, qytetarin aktive, qarkun akademik, kulturor, universitarë e mobilizënët armotën e LDK-së që është e fjetur e pak nashur dhe që e me e skepticizëm këtë leadership dhe thjesht duhet të ndërtoj një konsenzus në branqëm që LDK-ja ta fitoj gorën e ardhshme në zxedhet parlamentare. Kjo është mendimi im, është qëllimi im. A mund të adhëj me Abdi Pa morë parasysh... A mund të garej për vend parë me Abdi Gjikon e kërë? Ë kjo opozit dhe këta lider opozitar janë më shumë menager dhe nuk përfasojnë frime elektorale dhe popullore dhe mu më frigan kjo. Thjesht, unë e dyshaj që tani të hëna pëdijiku me këtë ekip dhe me këto kombinime që i ka bërë të matët me Albin Kurten, frigaj që e, rezultatin nuk dhe të shte i favarëshën për partin time. Po, oh, pra ndaj është largë, Në, si pas sëndazheve duke u bazuar gjithë një. Klyutëm, dhe e, intensa ime është që LDK tonifikohet, të forësohet, të etë stutje, të, të arruaj traditën, platformën politike dhe e, konceptin ideologjik, dhe unë duhet besoj që mund të bënë LDK-ja këtë, ka potenciale, ka njerëz dhe ka frimë qytetarie që e duan LDK në qeverisje. Por këto temi, këto pak që për i shprejnë dhe për thënë që ka të tjerë që, që mund t'i kënë, a mund t'a qojnë sërësh lë dhe të këto të aborët, sepse nëse dikujti ka kushtuar, mëse shumë të është pikrësh lë dhe Këto pak në asit në të vazhdushme uh, e të tjera. Unë në mendoj që lë -ja dhe këja dhe lë dhe shqipi lë e ka kuptuar që duhet t'i shpolë zhjëdhjet e përgjithshme në parti, duhet të organizohet një proces elektoral fair, transparent, duhet të respektuat frima qytetare dhe elektorale e njerëzve të lëdëkës, të del një leadership nga i proces gjithor, kush të fitoj pasasoj frime elektorale, qytetare dhe ndërtuat një konsenzus Për një leadership caktuar, ne do të i rështohemi dhe do të përkrajmë fëqeshëm dheri në fitore në lidhës demokratikët Kosovës. Mos harrojmë që nga viti 2004, Lëdëkëja, Radhazi i ka humbur 7 palë zjedhje. Dhe kështë një alarm për leadershipin aktual të Lëdëkës. Dhe këtë koncept i, i, i udheqës partis nuk përmbind që në zjedhët e arshme parlamentare Lëdëkeja do të delepare. Disa, dele disa pozicione i bërit mirat në zirët lokale, i fitaj disa komuna, i kthej... Absolutisht. ...i në ku... Në gjithë jemi angazhu në zirët lokale. Personalisht, uh, kam bërë fushë.